Ky është momenti kur një person i veshur me xhup dhe kapuç largohet duke vrapuar, ndërsa pak sekonda më pas ndodhi shpërthimi në banesën e prindërve të Gazmir Dacit në Bathore. Ky i fundit është i dënuar me 35 vite burg për vrasjen e Valmir Kolaveri dhe plagosjen e kushëririt të tij në nëntor të 2015-s në Kamëz. Sipas policisë, lënda eksplozive është vendosur në katin e parë të banesës rreth orës 1:30 minuta të mëngjesit. Për pasoj nuk pati të lënduar, për vetëm dëme materiale. Kjo nuk është hera e parë që familja Daci bëhet shënjes të resulmeve me eksploziv. Në një dyqan në pronësi të tyre u vendos triton më 1 janar 2017, ndërsa më herët në oborin e shtëpisë shpërtheu një granat. Për të dyja këto ngjarje, familja Daci ka akuzuar familjen Kolaveri, e cila ndodhet në të njëjtën zonë. Këta të fundit nuk i kanë pranuar asnjëherë akuzat. Gjithashtu, më 30 korrik 2016, Gazmir Daci shpëtoi një atentati me snajper në burgun e Vaqarit, ku plagos gabimisht në këmbë i burgosuri Lili Dulaj. Atentatori kishte zënë pusi në një kodër në Vaqar që kishte fush pamje nga burgu. Atentati ndodhi në kohën kur të burgosurit kishin dalë në ajrim, por shënjestra gaboi dhe Gazmir Daci nuk pësoi gjë. Për ngjarjen, policia arrestoi si autor të dyshuar Ergys Kolaverin, i cili do të merrte hak për vëllain Valmir Kolaveri, që mbeti viktim në nëntor të 2015-s. I prangosuri nuk e pranoi akuzën, por megjithatë krimet e rënda e dënuar me 20 vite burg. Pas kësaj vrasje të mbetur në tentativë, filloi edhe seria atentateve ndaj familjes së Gazmir Dacit.